të ftoj pareshur që të fillosh një marrëdhënie me mua. Unë e di se sa nevojë ke për mua. Për shlokur mund të lexoj tek mendimet e tua, kur ato largohen nga unë. Zemrës tënde i ofroj paqe dhe mendjes e trupit tënd i ofroj freski dhe fuqi të reja. Kur ti gjen gjithnjë më shumë plotësi në mua, kënaqësitë e tjera bëhen gjithnjë e më të parëndësishme. Kur qëndron në marrëdhënie të ngushtë me mua, të duket sikur ke një burim gëzimi personal brenda teje. Ky burim rrjedh pa ndalur nga afroni im i mëshirës. Prandaj gëzimi yt do të jetë i pavarur nga rrethana e jashtme. Kur ti pret në praninë time, je në kontakt me mua dhe dallon gjithçka që dua të të jap. Nëse vëren ndonjë defekt, duhet thjesht të rivendosësh vëmendjen tek unë. Kështu më tregon që ke besim tek unë dhe gjitha momentet e jetës tënde.